Edhe pse vaksinat ruse I refuzoi, kryeministri Rama dhe ministrja e Shëndetësisë Ogerta Manastirliu shprehen se me 10.000 doza dhuratë nga Emiratet e Bashkuara do të shpërndahen për të moshuarit. Dozat që erdhën djepra që mbërritën nga Emiratet e Bashkuara arabe të Sputnik do të vijojmë vaksinimin e të moshuarve 50, pra sa më shumë të zgjerojmë fashën e të vaksinuarve. Duke inspektuar injektimin e vaksinës për pedagogët në Tiranë, ministria bëri të ditur se me mbërritjen e dozave të reja në prill, do të zgjerohet fasha e personave që do të marrin dozën anti-Covid. 10.000 doza vaksine në total, ndërkohë që presim që të na vinë doza të tjera nga Pfizer në ditët e para të prillit dhe sigurisht edhe të konsiderojmë negociata që kemi hapur për sa I përket edhe fillimit të vaksinimit masiv. Deri më tani janë rreth 50.000 persona që janë vaksinuar në Shqipëri.